Ai din të vdekurit për të gjallit, dhe ai din që ekzistojmë ne gjallë, ato të vdekurit, ai din kush lutet për ta? Çdo të mirë që bën një gjallë për të vdekurin, ose çdo lutje që i pranohet për një të vdekur, ati i shkon sinjali dhe orientimi. Si shpërmendet në hadithin e sakt, kur fëmia lutet për prindin e ti, Allahu ja kompenson ose ja shpërblen prindit. Edhe i thot, o Zot, po kjo nga me erdhi, thot, djali jot, po lutet për ty, djali jot, po kërkon falje për ty, ose vajza jote, po lutet për ty, ose vajza jote, po kërkon falje për ty, dhe kjo i përkthehet më një herë të vdekurit, i përkthehet ati në mirësi dhe në shpërblim, apo në falje, më katësh dhe gjunahesh. Kjo vlen për çdo njeri që e bën një të mirë për një të vdekur, prej atyre veprave që ka argument se shkon sevapi i djallit tek i vdekurit. Pasi dietarët në këtë çështje kanë tre mendime, një mendim që thotë nuk shkon asgjë tek vdekurit nga ato që bëjnë djallët përveç duas. Dhe një mendim që thotë shkon çdo gjë. Dhe një mendim tjetër që thotë shkojnë disa gjëra dhe disa të tjera jo, shkojnë çfarë ka argument që i shkon dhe nuk shkon, çfarë nuk ka argument që nuk i shkon, dhe ky është mendimi më i saktë i dietarëve. A din të vdekurit për gjallët, normalisht e din, kanë informacion. Nga vjen informacioni, si që përmendet në hadithin e sakt, kur një njëri ndron jetë dhe shpirti i ti caktohet që të prehet dhe që të cohet në gjenet, takohet në gjenet me shpirtrat e besimtarve të tjerë, dhe vinë ata e pyesin, që ka nëndodhë me shpinë time, që ka nëndodhë me familjen time, si kanë shku punët, dhe pysin për emra konkret, qarë boni filoni, qarë nodhe me filanin, dhe nëse këj person ka vdek e ata nuk e din, dhe pysin qarë ka bo për shemë dhe temi një emër, qarë dushti, x-i. I thot këj pa i ka vdek, a nuk e dini ju? A i ka vdek, a nuk e dini ju? Thonë ato, dhe më thonë e kuptojnë që këj njëri pas ka shku në gjenem, sepse po të ishte gjenetli, do të kisha ardhë shpirti i ti tek gjenetlit.